Futbollisti Xherdan Shaqiri i është bashkuar presidentes Vjosa Osmani, mbron në darkën shtetërore në Zvicër. Ai ishte pjesëmarrës në darkën shtetërore të organizuar nga presidentja e Zvicrës, Karin Keller-Schator me rastin e vizitës së Vjosa Osmanit. Takimi i tij me presidentin e Republikës së Kosovës ishte emocionues. Osmani po qëndron në Zvicër në një vizitë zyrtare ku është pritur me nderime të larta. Darka shtetërore nga presidentja e Zvicrës Karin Keller-Schator dhe Këshilli Federal Zviceran së bashku me shumë pjesëmarrës të mëgatës u organizua për ardhjen e presidentes së Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, shkruan Albinfo, mbron në darkën shtetërore të organizuar nga presidentja e Zvicrës Karin Keller-Schator dhe Këshilli Federal Zviceran së bashku me shumë pjesëtarë të mëgatës sonë, grejmë dolli për miqësinë mes popujve tanë dhe për të ardhmen e partneritetit në mes shteteve tona, është shprehur Osmani ndërsa ka publikuar edhe pamje nga ky takim i rëndësishëm. Zvicra më mësoi të lulëzoj, Kosova më kujton kush jam. Teuta Kryeziu, këshilltare për familjen dhe integrimin dhe zoj fuqishëm i gruas shqiptare në diasporë, e përshkroi këtë ditë si një përqafim të padukshëm mes dy botëve të saj. Zvicra më ka dhënë mundësinë të rritem si profesioniste, si nën, si grua e angazhuar, por Kosova më kujton gjithmonë kush jam dhe nga vij. Sot ndjeva për herë të parë se këto dy dashuri bashkëjetojnë me dinjitetin. Prania e presidentes Osmani e thjeshtësia dhe përulësia e saj më përfaqësoi jo vetëm si qytetare, por edhe si grua shqiptare që nuk ka hequr dorën nga rrënjët e veta. Lumturi Preteni, jurist me vite kontribut në Zvicër që prej vitit 99 foli për një ndjesi shpirtërore të thellë. Mu duk se një pjesë e artë e Kosovës erdhi për të bekuar popullatën kosovare në Zvicër. Sot i thash vetes, e kam arritur këtë ndjenjë për mbushjeje. Zonja presidente është presidente e zemrave, një moment historik në marrëdhëniet bilaterale. Për Agim Pepajn, përfaqësues i shoqatës Gjergj Kastrioti dhe figurë aktive në promovimin e kulturës shqiptare në Zvicër, kjo vizitë është shumë më tepër se një akt ceremonial. Kjo është një datë që duhet të shënohet në kalendarin e marrëdhënieve Kosovë-Zvicër. Është fryt i viteve të bashkëpunimit, respektit dhe ndihmës së ndërsjellët. Zvicra nuk ka qenë vetëm vend strehimi për ne, por edhe aleat në rrugën drejt konsolidimit të shtetit të Kosovës. Gratë në diasporë, mbrojtëse të trashëgimisë dhe bashkëjetesës. Arbenita Zeka Surdulli, kryetare e shoqatës kulturore Bashkimi, përfaqësoi zërin e shumë grave që për vite të tëra kanë mbajtur gjallë gjuhën, kulturën dhe ndjeshmërinë kombëtare. Fakti që dy presidentë qëndruan krah për krah, një simbolik e fortë për ne. Ne gratë në diasporë kemi punuar për të ruajtur gjuhën, identitetin dhe për të ushqyer ndjenjën e përkatësisë te fëmijët tanë. Sot me dorëzimin e dhuratave simbolike kemi përcjell mirënjohjen dhe dinjitetin tonë si gra që nuk harrojnë rrënjët. Arumë vendlindje në zemër të Zvicrës. Edhe Besa Krasniqi, pjesëmarrëse nga në këtë ngjarje dhe angazhuar në projekte komunitare, foli për një ditë të paharrueshme. Ishte një ditë që e kisha ndoruar të shoh shtetin tënd të përfaqësuar me dinjitet në një vend si Zvicra, të sjell arumë vendlindje, mall të zbutur dhe një lot gëzimi.